Kosova në Amerikë. Kosova është vend shumë interesant, ha? Ku në fundit e pash që po shpërthejnë shumë bombët në përveturët, se dhe mos të politikanët. Nuk di kush e ban qatë punë, po unë di shumë mirë që ata e kryen një punë tepër e dot. Tepër e dot. Shikoni lajmet botnore. Çdo ditë në Bagdad, po shpërthejnë kerë, si cili herë i vdesin 30 njerës. E këtu, shpërthejnë një auto të ministrë, edhe kjo shkon handreke dhe vozi qatë kërë dhe e të zyrë. Mos ma kërë që kuptoni, unë jam njëri shumë pasifist. Unë nuk jam për bombë, unë jam kundër bombat. Veç, në anën tjetër, edhe kam qenë instruktor në kampi CIA-s për trajnimin e dhëndrit botnore. Edhe unë jam ekspert për montimin e bombëve. E nëse ju jeni bindur që doni me bëhë një vend terrorist me shumë bombat, është mirë që kalzoj qësh të bëj bombat me plët kuptimin e fjales. I s'pak. Urdo! Zandri mëre budal, vjeri këtu. Tu në Kosovë, politikanët nuk kanë për qëllim me vranje e qiten. Po, a? Qeveria ka te për shumë kirt, ata politikanë dojnë modetet më të rejë, du me bodi qka. Apo mërë vesh? Që ditëshem, ama i menëshem, vada. O, mëre budal, boni të fala qikët. Okej, okay, faliminderit. Të fala. Kur vjen ti? Po, vi për salatë dilin, po. Tung. Haj, tung. Qetam, mas që ju keni dëshirë të bonin bombët paqësor, une kam një ide. Do t'ju prezentoj një bombë shumë aktuese, shumë vendor, edhe jo e dhunshëm. Coast Bomb. Bombët me jogurt. Është të vërtet, jogurt nuk është vetëm shëndetshëm për me hangër, po është shumë eksplosiv edhe shumë lezetshëm në përveturët e politikanëve. Sonte, na do të kryojmë disa bombët edhe ju kalzoj krejt qysh mbohet edhe qysh montohet. Hajde, tash, po nisim me një jogurt random, do të qesim këtë reaktor, një molti kabull të jap mundësit për me dhejz bomba prej 200 meter largë me remote. Si shini, pjesët për me kryo të bombët janë bashkë lejt me jet. Edhe keni një eksplosiv gatshëm për një veturë e politikanit. Një bombë tjetër shumë efikas është jogurt që lidhet në auspu e kerave. I lidhim në pak që sand që ju dini që mështiret. Tash kjo është një bomë shumë thjesht pa tel para mot. Edhe veç po evnojmë në auspu kur dhezet në zet puuu ha! Shumë ndu këtë lami. Shumë ndu. Kos maj fort në bot është kos me kajmak. Mas pari duhet me vnu qatë qargjeri, si qargjeri sen, edhe lidhet me një yll, ne po themi yll. Tash me një shtrënguse, duhet me shtrëngu krejt që si sen, shumë fort. Tash je vnuat kjo seni për me dhejës, një mënyrë tjetër shumë efikas për me vënë kosë bombë në veturën e politikanëve është mrenda valani. Tash, vish, qeli ka pako. Tash, me shumë kujdes, shti një jogurt mrenda. Ydhë qa ka pakon. Oh, kujdes!
Oh, yeah. Okay. Edhe ma ndej, kër shofer e svirat në rrug, buuu, jogurt në ftyrë. Shumë se në lëzeqëm. Edhe për ju që keni shumë mrak ata nostalgji ushtarëve, na kemi Kos Rocket. Një rocket, nëzën një 5-6 sopa, nëse je snajperist e mirë, mundesh me gjujt qëfar do veturë e zesë. Edhe në fund, të të kazoj për Kos Grenat, që është shumë thjesht, ama shumë rrezik, do të më pa shumë kujdes. Tash për me bo një Kos Grenat, veç dush me shti shumë kujdeshëm një pin. E tash, kur do me gjujt këtë bombë, veç heki i pini. Shumë me kujdesh edhe gjuj shpejt se mundi me kërcet në dorë. Kos Grenat është efikas vetëm kur je shumë afër targeti. Edhe një send për pini është që...